Eksula, përshëndetje. Cilat janë informacionet më të fundit nga kjo seancë e rëndësishme parlamentare? Po, Ilir, vetëm pak minuta më parë, kryetari i kuvendit, zoti Gramoz Ruçi, ka njoftuar edhe rezultatin e votimit të raportit përfundimtar, i cili është pasqyruar nga kreu i komisionit hetimor Alket Hyseni në fillim të kësaj seance të posaçme, e cila po zhvillohet për shkarkimin e presidentit Meta. Në bazë edhe të votimeve, është miratuar raporti i komisionit hetimor me 104 vota pro, 7 kundër, 2 abstenim dhe një vot është e pavlefshme. Do duhet të kujtoj se veç këti votimi, pra që është kryer dhe tashmë është miratuar dhe janë lexuar rezultatet nga kryeparlamentari Ruçi, do të ketë në këto momente edhe një tjetër votim. Fillimisht u votua raporti i cili tashmë është miratuar me 104 vota pro dhe 7 kundër, pritet që me një votim të fshehtë të gjithë deputetët e kuvendit të Shqipërisë të hedhin votën e tyre për shkarkimin e presidentit Meta nga detyra. Vetëm pak minuta më parë ka mbritur edhe në ambientet e parlamentit zoti Rama, i cili është rikthyer në seancën e sotme për shkarkimin e presidentit Meta pas disa mungesash në seancë plenare, duke mbajtur edhe një fjalë e cila Ilir duhet teksuar ka qenë më e shkurtra në fakt në ngjarjet publike që zoti Rama ka mbajtur. Vetëm 2 minuta janë mjaftuar zotit Rama për të argumentuar shkarkimin e ish bashkëpunëtorit të dikurshëm të tij, sot presidenti i vendit që kërkon shkarkimin zotit Ilir Meta. Ka mbritur vetëm pak minuta më parë pasi është larguar rreth 60 minuta për të rikthyer dhe për të hedhur dhe votën edhe zoti Rama votën e tij në ambientet e parlamentit. Pritet që të nisë edhe votimi dhe më pas do të kemi edhe rezultatet e përcjella nga kryetari i kuvendit. Pritet që edhe rezultatet të jenë publike dhe të numërohen, pasi do të jetë një votim i fshehtë, do të lexohet një për një votat e të gjithë deputetëve. Kjo është një seancë lirë posaçme e cila është ngritur në fakt për shkarkimin nga detyra të presidentit Meta. Siç edhe zoti Balla, i cili ishte edhe një nga folësit deputet nga ana e majorancës që përmbylli në fakt edhe këtë seancë të sotme, tha me njëherë pas votimit pritet që kryetari i kuvendit brenda 5 ditve të përcjell gjykatës kushtetuese edhe miratimin e shkarkimit të presidentit Meta dhe do tjetë kjo gjukat e cila do të vullos përfundimisht edhe vimësin e detyres e kreut të shtetit zotit Ilir Meta. Brënda 3 muajve do duhet që gjukata kushtetuese të shprehet për të caktuar një datë mbi vendimin e parlamentit, pra vendimin e sotëm të 9 qeshorit për shkarkimin e zotit Meta nga kuvendi. Do duhet teksojmë Ilir se majorancës socialiste i duhen plot 94 vota në mënyrë që të shkarkohet presidenti Meta. Por, raporti cili unë lexova pak më herët, është miratuar me 104 vota pro. Duket se në fakt nuk ka asnjë surprizë nga ajo sa kemi thënë edhe në daljet e tjera publike dhe në komunikimet e drejtë për drejta që kemi zhvilluar, pasi majoranca socialiste duket se i ka votat e mjaftueshme në mënyrë që të shkarkoj presidentin Meta nga detyra.